Sot do të flasim për sahabët, shokët e profetit Muhammed alayhiselam. Do të qëndrojmë mbi disa karakteristika të tyre dhe do të përpiqemi të kuptojmë se çfarë i bën ata më të veçantë se njerëzit e tjerë. Në kulturën islame, sahabe është çdo njeri që e ka parë të dërguarin Allahut, duke qenë besimtar. Ka marrë pjesë në kuvendin e tij qoftë edhe një kohë të shkurtër ose një herë të vetme dhe gjithashtu ka ndëruar jetë si besimtar. Sahabët, këta heronjë të zemrës dhe të shpirtit, janë një bashkësi e jashtëzakonshme e gatuar në klimën e begat dhe frymëzuese të Kuranit dhe të Profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Ata kanë ushtruar një ndikim aq të thellë mbi një pjesë të madhe të tokës dhe mbi një gati 1/5 të njerëzimit, saqë është e pamundur të tregohet një bashkësi tjetër që të mund të matet me ta. Po çfarë i lartësoi sahabët mbi të tjerët? E para është prania në atmosferën mbreslënëse profetike, sepse është ndryshet lexosh rreth bëmave apo përjetimeve të dërguarit Allahut, dhe ndryshet marrësh pjesë në jetën e tij dhe të shikosh qëndrimin e tij në namaz, në kiam, në ruku, në sejdë, të dëgjosh të folurin e tij, të marrësh pjesë në kuvendet e tij të ndritshme. Po kështu, sahabët e nderuar dallohen nga të gjithë shoqëritë e tjera për arsye se ata morën pjesë në atmosferën mbreslënëse profetike, derisa secili prej tyre u ngjyros me ngjyrën e duhur të Islamit dhe të kësaj tradite profetike, dhe po ashtu lanë mbresat e pasardhësit e tyre. E veçanta e sahabëve në këtë pikë është fakti se ata e kuptuan shumë mirë të dërguarin Allahut. Ky bres, sahabët pra, u lavdruan nga vetë Allahu dhe nga i dërguari i tij. Në surën Teube, Allahu i lartë madhruar thotë: sa u përket besimtarve të parë, prej muhaxhirëve dhe ensarve, Allahu është i kënaqur me ata dhe me të gjithë të tjerët që i pasuan me vendosmëri e përkushtim në besim, dhe ata janë të kënaqur me atë. Veti i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam shprehet kështu për shokët e tij. Ai thotë se shokët e mi janë por si yjet. Kujdo që t'i shkoni mbrapa, do të gjeni udhëzimin. Vërtet, njerëzit e përgatitur nga një super edukator, siç ishte i dërguari Allahut, janë personalitete pas të cilëve mund të shkohet me kënaqësi të plotë. Në një tjetër hadith, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam na porosit neve dhe na thotë: ndiqni sunetin tim, rrugën time, dhe rrugën e pasuesve të drejtë. Cilësia e dytë që i lartësoi sahabët mbi të tjerët është të qëndruarit gjithmonë për krah të vërtetës. Po ta shikojmë, ata vinin nga një shoqëri ku e mira quaj e keqe dhe e keqja e mirë. Disa prej tyre vinin nga familje me pozita të larta dhe të pasura, por kur u njohën me të vërtetën, nuk menduan më asnjëherë të rikthehen aty ku ishin. Megjithse për një kohë të shkurtër reputacioni ju kishte rënë, pasurinë e kishin sakrifikuar të gjithë në rrugën e Zotit. Për më tepër, ata garonin me sinqeritet me njëri tjetrin për të dhënë më shumë, ndërkohë që i kishin të gjitha mundësitë për të rikthyer aty ku ishin. Por ata zgjodhën rrugën e të vërtetës dhe i qëndruan besnik asaj në çdo situatë, pavarësisht pasojave që jetuan. Veçoria e tretë që i dallonte sahabët nga të tjerët ishte përjetimi i shpalljes hyjnore në mënyrë të vazhdueshme. Fenomenet e dikurshme që merrnin trajektore të ndryshme, ndalesat, urdhëresat, po ashtu edhe lavdërimet që vinin në formë të hapur ose të fshehur drejtuar tyre, u jepnin një emocion më shumë zemrave dhe mendjeve të tyre. Këtu për shembull na vjen në mendje hadithi i famshëm i emëruar si hadithi i Xhibrilit, tek i cili ishin dëshmitar një grup i konsiderueshëm sahabësh. Po ashtu shumë shpallje hyjnore që i zbrisnin të dërguarit Allahut bëheshin në praninë e sahabëve të nderuar. Soditja herë pas here me këto sofra hyjnore u jepte atyre emocione të vazhdueshme. E katra që mund të përmendim është dalja për Zot të fesë në ditë të vështira. Një ditë, Ebu Bekri radiallahu anhu, teksa i referonte Aliut radiallahu anhu ditë të vështira të fesë, i thotë: Ali, thotë, ti ishe akoma i ri dhe nuk i konceptoje dot ato kohë. Ne nuk dinim asnjëherë në rrugë pa e marrë parasysh disa herë vdekjen. Edhe kur dinim, mendonim se nga momenti në moment mund të drejtohet në një shpat. Askujt nuk ja kumtonim dot mesazhin se Allahu është një, pa qenë të përgatitur se do të na fluturojnë shigjetat mbi trup. Kur profeti Muhammed a.s. gjendej mes një egërsie jetësore nga të gjitha aspektet, në vuajtjet dhe vështirësit më të rënda, ku
kur besimtarët ishin të pakët dhe të dobët në tokë dhe friksoheshin nga armiqësitë e njerëzve përreth, pasuesit e tij e deshën e i dhanë tërë dashurinë. Të afërmit i luftuan ata, i dëbuan ata, por kjo përsëri sua paksoi dashurinë që mbanin krahror për profetin Muhammed alayhisalam. Sahabët u dëbuan nga vendindja, u torturuan fëmijët e tyre, u aprishin banesat, u afshin buzëqeshin nga fytyrat rinore, por në zemrat e tyre dashuria për profetin Muhammed alayhisalam ajo qëndronte parsore. Pse vallë? Pse e deshën pejgamberin alayhisalam dhe u gëzuan aq shumë me thirrjen e tij? U qetësuan me programin që ai solli. U përgëzuan dhe e përgëzuan ardhjën e tij. Harruan çdo dhimbje, vuajtje dhe vështirësi për ta pasur. Kjo sepse Muhamedi alayhisalam u ambushi sahabëve shpirtrat me bindje që i bëri të harronin plagët e tyre. Ai i nxorri nga ignoranca e kohës, i shpëtoi nga mëkatet e mosbesimit, i shiroi nga prangat e devijimit dhe të shirkut. Ai shuajti nga shpirtrat e tyre zjarrin e urrëties dhe të armiqësisë, dhe derdhi mbi ndjenjat e tyre ujin e dashurisë për Zotin dhe krijesat e tij. Kjo është vetëm një tablo e shkurtër që na tregon vështirësitë e kohës kur ata jetuan dhe nga ana tjetër na tregon guximin dhe besnikërinë e sahabëve të nderuar. Allahu qoftë i kënaqur prej tyre dhe na mundsoft të ndjekim shembullin e tyre.